Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit në bashkëpunim me strukturat hetimore të drejtorisë vendore kanë intensifikuar kontrollet me qëllim parandalimin dhe goditjen e krimeve kufitare. Në vijim të këtyre kontrolleve, në kuadër të operacionit policor të koduar pjestimi, shërbimet e policisë kufitare kaluan në vijën e dytë për kontroll të detajuar një automjet të linjës Bari Durrës me drejtues shtetasin me inicialet JZ. Gjatë kontrollit u shtruan në këtë automjet, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 34.000 euro, për të cilat shtetasi me iniciale JZ i kishte ndarë në 4 pasagjer në furgonin e tij, me qëllim futje në vendin ton pa i deklaruar konform ligjeve në fuqi. Në përfundim të veprimeve proceduriale, mësohet se u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet JZ, 38 vjeç, banues në Tiranë, ndërkohë që në drejtimin e prokurorisë vijojnë hetimet për dokumentimin e plot ligjor të rastit. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës.